Përshëndetje. Sipas kërkesës, po të informoj shkurtimisht me një përmbledhje të rejave më të rëndësishme deri tani. Autoritetet rrugore shqiptare njofton se duke filluar nga sot do të ketë një devijim të trafikut në Tiranë. Bëhet fjalë për punimet në Unazën Lindore, duke filluar nga dita e shtunë për 14 ditë do të jetë bllokuar kalimi nga rrethi I Shkozës në drejtim të Farkës. Trafiku që vjen në këtë drejtim do të devijohet në drejtim të rrugës Ali Shefqeti. Gjithashtu, trafiku I cili vjen nga drejtimi I Farkës në drejtim të Tiranës do të devijohet në krahun tjetër të kalimit. Aleksandër Ndrelalaj, 51 vjeç, është arrestuar në Tiranë me akuzën e 12 vjedhjeve. I dënuar më parë për vjedhje, hajduti profesionist I hapte dyert me kartë. Nga operacioni janë sekuestruar disa prej sendeve të vjedhura, shumë aparash, pajisje elektronike dhe karta që autori e përdorte për të hapur dyert e apartamenteve. Ai ishte shpallur në kërkim pasi mëngjesin e ditës së djeshme ka vjedhur një shumë parash dhe një laptop në një banesë. Më pas nga hetimet ka rezultuar se është autori 11 vjedhjeve të tjera. Deputetja e LSI-s, Erisa Xhixho, I ka dërguar një letër kryetares së kuvendit Lindita Nikolla për të përshpejtuar procedurat me qëllim futjen në rend dite të nismës ligjore për miratimin sa më parë të projektligjit për krijimin e regjistrit për të dënuarit për krime seksuale. Nën kryetaria lëvizjes socialiste, e cila dorëzoi nismën pak ditë më parë, shprehet se është e rëndësishme që kuvendi ta marrë sa më parë parasysh këtë nismë dhe miratimin e një ligje të tillë, pasi sipas saj do të kishte ndikim për uljen e rasteve të abuzimeve seksuale. Zhvillimi I një qendre ciklonare sërish mbi brigjet e Italisë jugore do të diktojë kushtet e motit edhe në vendin tonë. Përpasoi dita nisme kthjellime dhe vranësira të herpashershme, e të cilat gjatë pasdites dhe kryesisht mbrëmjes zhvillohen duke sjellë rreshtje të pakta në jug perëndim të vendit. Edhe nata mbetet në të njëjta kushte atmosferike. Temperaturat e ajrit do të rriten lehtë në vlerat minimale, por mbeten të pandryshuara në vlerat maksimale, duke e bërë që mëngjesi të shënojë 4 gradë Celsius në zonat malore, ndërsa mesdita ngjitet deri në 23 gradë Celsius. Era do të fryejë lehtë në tokë dhe mesatare në det me shpejtësi 40 km në orë. Nga drejtimi jugor, duke sjellë në brigje detare dallgëzime 3 ball, sipas Meteoalb. Kaq për momentin. Ne do të përgjigjsojmë çdo të re dhe do të ta komunikojmë në çdo kohë që ti e kërkon. Faleminderit që dishni ABC. Për lajme më të reja dhe detaje më të hollësishme, lexoni në abcnews.al.